Për shëndet i shikus të ndërruar dhe mirë se në emisionin ton kontakt. Si zakonisht, për shdo emision kemi një temë për cilin do diskutojmë me misafirë në studio. Kse e radhe do diskutojmë për komunën e Deçanit. Që të diskutojmë për këtë komunë për problemen në cilët bëllavacot komunë dhe të arriturat që ka bërë kryetari kse e komune, në në studion tonë kemi të fëtuar kryetari në komunës e Deçanit, Zotin Rasim Silmanaj. Zotin Silmanaj, mirë se në prezent dhe në opinion. Mirë se shumë për ftesën. Zoti Selmaran, një një të thënë që sa jeni të knaqër me mandatin e ju e të parë, me sigurëri i qytetarët të treguan rëguan vetën se ju zgjodhen edhe për një mandat. Po, ju personalisht, sa këni që në të knaqër me punën të uaj për mandatin e kaluar? Me të thonë, vërtetën, e, kër kam vendos me i gajës për krytarë kumune në mandatin e parë, kam pas shumë dilema. Isha në atë ku deputet në Parlamentin e Rubrikës Kosovës, mi po duke qeni bindur në suksesin, e punëve në komunën e Dëqanit, realisht unë e kam shu ullësën në parlament dhe kam marë në Dëqan. Kam pas një loj frige, për faktën se isha e vedishëm se bugjeti i komunës e Deçanit, një komunë e vogël, është shumë i varfur dhe natërish ka qenë shumë problem që të kemi suksese. Mirë po, me gjithatë unë i kam hikë saj sfide dhe mund të themë se në mandatin e parë e kemi pas një sukses të jarëzakonshëm, për faktin se gjatë kohës së fushatës, po flasë për mandatin e parë, ne bashkë me ekipen time që kemi garu për për këto zgjede, kemi përmtu 12 milion euro investime. Edhe ato 12 milion, me thotë vërtetën, dëmonë me dilema, se realisht edhe ato s'ka qenë letë. Mirë po, e, ka ndodhe kondrëta, ne në mandatin e parë kemi mëri me realizu 25 milion euro investime në kumërën dë qajëtë dhe këtu investime dhe onë kanë prek interesat të qytetarë dhe në shumë drejtime. Nëse flasëm për infrastrukturën rrugore në komunët e qajtë, mund të thëmë se në mandatën e parë kemi arritë që t'i asfaltojmë 100 km rrugë, e që realisht në momentin kur unë po flasë nuk ka fshat që së është i lidur me fshatin tjetër me rrugë të asfaltuar. Një piesë e rrugëve lokale mërënda për mërënda jenë të asfaltuara. Kemi 2-3 rrugë, E, që tash janë në implementim sipër, jemi në procedur, rruga një rrugë ngosht, rrath një kilometrë që lidhë fshatin Babalas me fshatin Dubrav, pastaj një rrugë tjetër që është prej pozhaj dhe në dashinaz dhe në anën e maqë që si lidhë me rrugën e Maznikit, e, për në ishe rrugë tjera janë të gjitha të asfaltuara. Realisht në kanë betë vetëm rrugë lokale dhe rrugë shumë të vogla, rrugë dhe të thosha dytësore dhe dorë stretë. Kështë që një pjesë e tyne, përfundojnë këtë vit, nërsa në vjeshtë në vitit tashëm, unë mund të themë se nuk do të ketë rrug asë skaj i gjithë fshati që s'ka me qenë i asfaltua si shtruar me kocka. Pastaj kemi përparime edhe në aspektin e hapsirave gjelbruse, në ujësjelse, në kalenzime, kemi pas investime në shëndëtsi, pastaj në arsim, në sport, në palestra sportive, kemi klube aktive dhe pashtu kemi pas edhe angazhime tjera. Për herë të parë, pas lufte, ne kemi arritë katër prona që kanë pas me dalë në privatizim me këtë në prona e, komunale. Kooperativa bujësore në qendër të dëqanit, aty ku stacioni autobusëv, ta shë është pronë komunale dhe aty po investuat diska tjetër. Pas taj ku është ndërtu qërë dhe fëmive ka qenë duon pronë shëqërua dhe ka pas me u privatizu, dhe pas të ku është i vendosur aktualisht kompanija Lumbarde, dhe kjo është privatizu, dhe pas të kemi mri rrëdhëtume të këtarë në fshatin dranës me këtu si pronë komunale. Ka qenë një sukses i jashtë zakonëshëm, dhe ne kemi bë, kemi bim prona, kështu që këto katër prona janë shumë transishme, se ne mund të kemi investime transishme për qytetarët e komunës i dëqanit. Ishte vështirë të bëjë kjo shkaku i që ishin përna shëshrora ato? E, radish, ne kemi punu dy vjetë që kjo të më dhe krejta jo që kanë kërku në AKP-a ne i kemi ofru, kështu që kemi pas një kembim të pronës me një pjesën ku i thujmë suka e babajve dhe kemi marrë prona jërë zakonisht transishme për komunën dhe qajtë. Si është gjendja me Ministrarë Infrastrukturë në përmendet, dhe të të është në stojan përfundime si për në gjitha aspektet. Me ujtë pishëm, sa e të knaqërë, sa e në edhe të dhepse ndoshtë taj rajon paksht, pak më te për ka ujtë pishëm? Ko e ndër sfida me ujnë e pijës, projekti maj malë është ujësijët si për dhe të është në implementim e si për, në përfundim e si për, pesë shatra veç rarështë janë kysh në ujësijës, Rostovica, Prej Ljepi, Përkulluki, Irzniqi, Glogjani. Ta jemi në proces me fshatrat Shaptej, Dubrov, Gramacel, Jasis dhe Babalës, së shpeti do të përfundon. Mirë po është një njërë jashtë zakonishtë të rëndësishme, që ne kemi arritë që këto dhe të fshatra dhe me i furnizu me ujtë pjesë dhe me një ujtë jashtë zakonishtë kvalitet. E, në kanë betë edhe tri fshatra pa ujtë sjelës, ratishi e për ratishi ullë dhe Mazniku, por kemi probleme edhe me ujësjelësin e regionit vokshit, duhet me i rrit atje borime se ka vështërsi, dhe në strelëstej, për dhe strelëstu e të fazën e parë kemi krydu, do të vazhdojmë me fazën e dytë. Për ndonjëshe, edhe për aspektin ujësjelësit, mund të them se vitin ashëm do tjetë qështë e përfunduar, në gjitha fshatrat nuk do të fitët më për probleme se për këtë furnizimit me ujët pjesë. Po me kanalizime, si janë fshatratë? E, kanalizimi ujnat zeza është një projekt në përfundim, dikur 80% në mon është në funksion, në kanë bjetë edhe 20% të projektit, duhen edhe 400.000 euro, realisht i kemi 200.000, 200.000 do të i sigurojmë në rishikim të budjetet dhe do të mbyllet kjoj projekt. Kjoj projekt e, përshin dhe dhe dhe, dhe, dhe fshatra, e, për nërishë e ndë ka punë me kanalizim të ujnat zeza, në tërsi në gjatë gjithë ti mandati, është problem me mri që krejtë të rituojnë, mi po dhëtë kemi fillimish të startuim me dy strelset dhe pjesën me i sniq me ujnat zezë, pas taj të startuim me projektin e dytë i rëzniqi, prelepi, glëgjone dhe kjo pjesa. Kërë që prafrua të prafruat realisht me ozilë dhe që është e kanalizimit të ujnat zezë. Mirë po, një projekti shumë përfolur dhëtë vjetë mas lufte për kanalizimit në ujnat zezë, kërë dhëtë që ka prëvu me kandidu për kërëtarë, ka përmëtu dhe kërkush se ka njësë. Dërsa ne e kemi njëzë tash po e përfundojmë dhe do të startojmë edhe me fshatra tjera për me zhjithë problemi në Gujnatë Zezë. Zote Selmona, një problem të qenë kyqë i në përgjithsi në Kosovë është që e ekonomisë. Si, si është komuna dhe qanët në aspektin ekonomik, zhvillimin ekonomik? Dhe që oni mund themë në aspektin ekonomik është fatkesisht si e gjithë e, Kosova, E, realisht në aspektin e zhvillimit ekonomik edhe qërësës se punësimit, to politika duhet me i hartu e, qeveria në nivel qëndër, dërsa komuna përka si shkrytarë të komunave, dhe të në, që mund të abenë është që me kryu kushte dhe hapsirë për investitorë, Mendoj se kemi pas e, rezultate në komunën e dëqanit, po i përmenin 2-3 rezultate që e, nuk janë dëvogla, për shemë është ndërtu fabrika e mjaltit, investimi komisionit e Evropian, kanë qenë në punë prëvuse 20 punëtorë, ka kalu e e fazë tash për mërëna 10 dite, të shohim se cilët do tjetë ofertu si maj sukseshëm, dhe për mes standardeve edhe regula që i përcakton Komisioni Evropian, ne do të menagjojmë me këtë fabrikë dhe naturisht se do të këtë punësime. Po ashtu, i gjithë opinion e dinë se në dëçan po ndërtuan tri hidrocentrale në vlirë për 55 milion euro. Mund të mësë është investimi maj ma privat që ka ndohë pas të uftën në Kosovë. Mëndoj se shumë favorë do t'i ketë komunaj dhe qëmaj, të është një investitor shumë i fuqeshëm, kompanija këlla nga Austria. Naturisht se do ketë edhe punësime, gjithë një poflasë si përëmtimeve të kësaj kompanije, pritën ndohën 200-300 punësime, dhe nga këj projekt, Mërëna 30 dite është përmëtu që një hidrocentral dhe të nëshohet në problem, ndërsa dy hidrocentral e tjera diku e, ka fundi i këti viti. Kështu që mëndoj se kemi ofru një partner jërë zakonisht fëqishëm në, në Deçan që me, do të, të ndodhe në dhe punësime, po dhe aspekte tjera e, që do t'jenë dimes për zhvillimin e komunës e Dëqan. Mirë po kërë është fjallat e ekonomia. Mëndoj se komunat duhet t'i kushtojnë kujdes ma shumë investimet në bujësis, për faktin se mund kryon benet të reja të punës. Kjo mund do në vitin e të reja të dhe të të qeverisës për faktin se ne nuk kem nevoj me pas shumë investime në ujësjes, në rrugë dhe në aspektit tjera të infrastrukturës për faktin se ato po përmbyllë, kështë që dikura 50% të fondit të komunës së dëqajt mund të orientuam në zhvillimin e bujësis, turizmit dhe të kryimit e vendet të reja të punës. Për ndryshe në kthe fazë, ne nuk kem pas mundësi me pas fondët ma shumë për komunës për zhvillimin e bujësis, nga se, e, ka buja, që ka pas shumë nebuja që realisht kanë pas të drejt qytetarët mikrokupinive. Kërë jemi të ekonomia, zhvillimi ekonomikë, zakonisht është bërë si një lojë modeli në gjitha komunët që të kryon disa zona industriale. Dhe me thërë në prona komunale, ku e, komuna i bënë në infrastrukturë, në ofron kushtët që një investitor qofti huaj, qofti joni, që të vidhe të investoj. Komuna dhe qanët, ka ndonjë pronë të tjilë, ka ndonjë vend saktuar, ka ndonjë biznesë? Ne kemi prona për investitorë, por po presim që të shprejnë interesim për nëshë saj për këtë pronav ne mund të kemi dhe më thonë mundësi në talmen, që të pak të 3-4 investitorë të kryem kushtet dhe apsijat nevojshme për me zhvillu që fardole biznesi ose që fardole investimi, që kështë pas me kryu vëndë të reja të punës. Po, qëfar qëfar kushtet do t'i ofroni t'ju në investitorit të uaj? Cëra do t'ishin ato një kushtet e juja që do t'a ofroni një investitor që do t'i dhe t'investoj në komunit dhe Qëpar letësime do të i bëni tjo? Kushti par është që investitori me pas sigurinë e duhur në investimin që ndonë në një, një, një vend në këtë rrasë në komunën e Deçanit. Aspektet e, e burokrasi do së dëmonë me qenë të eliminume, gjithë s'ka që kërkuat edhe si leje për ndërtim edhe si leje për zhvillim të biznesit, ne jemi afru njëre më të mirë, të mundës e më dhe më, më shpet pronën mja siguru, këto e në mundësi që i ka ko, komuna. Kështë që gjdoj investitor, e, ne që ofruat të na, do të jafrojmë të kushe me ligjet që rarështë e në fuqinë në Kosovë. E përmendë dhe turizmin më herët, komunët dhe qanit e, ka vend dhe turistike. Sa është të zhvilluar turizmin nga jo? Ka mos turizmi rural. Ka kapacitetet të jarë zakonshme për zhvillimin e turizmit në komunën e Deçanit. qanit. Mi po më thonë vërtet në zhvillimi turizmit po më bërë shumë edhe nga ndërtimi ose asfaltimi rrugës dëqan pleo, përka si shë rruga që shkonë bjeshve të dëqan ka manasiri. Mirë po, vazhdoj me pas sfiden me manasirin e dëqanit, në një farë mënyrë manasiri për mes kontesit të pronave dhe aspektive tjera, o shëndru në një formë, në një lojë pengese të zhvillimit të turizmit. Ata po insistojnë në marën e pronave të dy ndërmarëve o shqeqërore i lirgja dhe apiko, Mendoj se nuk është kërkjes e lirshme, nuk është e drejtë, sepse ato kanë qenë ndërmare o dhe ato është dashtë me u privatizu, mi po me qenë se procesi ka shku në drejtimin që këto mi e dhonë manasjet për ka sishtë mi, mi e dhëru, mi falë, unë kam kërku që këto mi e falë komunës së dëqanit, nëse bëhet fjalë për falje. Mi po me qenë se deshte me zdeshte me e pranu kjo problem më tash shështë ligjor, është nërru në një problem politik, ne si komune jemi afru që të kemi një zidhje politike, në zidhje të kompromisit. Kështë e një përpjeket e ambasadorit Gjerman për mes një marandumi, por mund se, prap se prap, të them se prapë se prapë nuk është ajo zidhja. Qojmë se si do të gjullot kjo proces, mirë po ne si komunë jemi afru për kompromis, por nuk është kompromisi, E, ky që është ta frukësi me më Për faktën se ne kemi kërku që pjesa ka shkon ka Manasiri në rrugë që i tojmë na, me i taku Manasirit, nërsa pjesa si për me rrugës me i taku komunës Bdëqanit, dhe natërështë pjese kësa e maraveshte me qenë me u këthu i e fmive, ku tash vjendë vendosë rëkëfori dhe mos me u folë për pengesat asfaltimit të rrugës Bdëqan Plavë kjo do të ishte kompromisi, kjo do të ishte zgjida ma mirë edhe për Manasirin dhe për komunën dhe qajnë. Mendoj se Manasiri e ka një ofertë të mirë, edhe në për me pas një, një zgjida. Për ndryshë, kështu do të jemi të blokum në aspekt në zhvillimit e ekonomik dhe turizmit edhe si komunë mirë, po edhe Manasirit nuk i konvenon rralesht me metë në një farë forme e, i izoluar për e qytetarët e komunës e dëqanit. Sëpse e ardhëmja e këti manastiri, që është i dëqanit, është vlerë e jona, është që të ketë harmonie bashkëpunim me qytetarët e komunës e dëqanit. Asë një zidhje, nuk është të shëndeshme asë një mirë për manastiri, në që ose bjenë këndështim me interesat dhe me vëlletin e qytetarët e komunës e dëqanit. Unë besoj që përfaqësus të manastiri këte fakte kanë kuptu, dhe mund të them se ka një vullnet edhe nga ona e përfaqësuesve të marrësisë që televizin përpara drejt një zgjidhje që do të jetë e pranueshme për dy palët. Çfarë vlere do të kishte rruga që do të ndërtohej për plan në drejtim? Po ka vlerë të tjera zakonshme sipas projektit që aktualisht e, do të duhej të fillojnë qershor sipas marrëveshjes që kemi me ministrin e infrastrukturës zotin Themi Mujota. Pra për 4-5 vite me u përfundu kjo rrugë, vlera është 40 milion euro. Mi po, ne fillimisht do të përvojmë transit me fillu ndërtimin e rrugës, ndërsa rruga që shkonë kamarasi është rrugë që thua e vjetër diku rrath 3.000 vjetë, edhe kjo rrugë do të asfaltuat, por do të konservuat si një loj rrugë e mbranshme, të shërbim qëtëtarve, edhe të manasijet, edhe gjithë të tjere, të reze. Kërë që Realisht për dy drejtimeve, për dy rrugëve të asfaltura do të kemi mundësin që të drejtuohemi në drejtim të bjezhve dhe qanë për të përshkullimit të rizën, mi po edhe të shkojmë në drejtim të plavës, atje ku janë edhe shqiptarë që patkesisht, një piesë e tyne janë shpërngullë dhe e vetë mja shpres që kam bete ta është në drejtimi kësa rrugëve. Por për fatë mirë mund të konstataj dhe mund të themë se kër rrugë dhe të fillaj me u dërgjutu këtë vit, jo më lakë se më jeshtë një qëshojtë paktën kështu jemi të koordinu me Ministrinë e Infrastrukturës. Zote Silmanaj, do të bëmë një përshimë shkur të shkurtëm një blok marketing dhe të vërdenjë për sërë i bisedën. Shkojme një marketing. Plus Production Gjerimi i dasmave dhe ahenjëve në mënyrë profesionale. Ide e brillante përvoj shumë vjeqare. Ne gjirojmë qdo dit, por ju keni dasëm vetëm një herë, pra ndaj besojini për voje sonë, a hengjë tuaja kanë vlerë për ne. Produksioni Plus, që do ma juaj të jetë një kujtim e edhe më i buku. Kusë të ndërruar pas të ti bloku marketingu, dhe të vazhdojmë besetën me mësafirin tonë në studi, zotin Rasim Selmanaj, kryetari komunës dhe qanet. Zoti Selmanaj, Selmana, ndesha të diskutojmë rrëth një teme që më mërë mendja dhe për komunën të uaj është temë në rëndësishme, që është i arsimit. Po flitet për në përgjitha komunët e Kosovës që sidomos arsimi nuk është në proces të duhur, nuk është në rrjeda të duhur, sidomos me punësimët, me zgjedhën e drejtorave, po qohën drejtora politikë, pasi po zgjedhën nga partia që është në pushtetë. Si është në komunën të uaj? Po, realisht, në këto që, që ju thatë, e ka vend për e, diskutim, mirë po me thonë dë vërtetën është ligja e që e përcaktan në më mënyrën se si zidhët një, një drejtar. Unë jam mundu që me ikë këti fakti, po rrëth 20 shkolla që i ka kumuna dhe qanë, po du me qeni sinqer, shumica i takojnë subjektit politik aleansës për armërinë e Kosovës, por ka disa drejtarë që nuk janë aleansë, janë LDK, janë PDK, E, por ka, do të shumë partive politike. Me qëta të e mund të themë se kjo mënyrë, se si zhjithë në një farë mënyrë, nuk mund me ikë edhe aspektit e, politik. Por në mendoj se do të ishte mirë me ndru u kjoj ligjë, me gjithë një format mirë të zhjithë se drejtarëve dhe pse do të duhe i krytari i komunës me vendosë e, për një drejtarët të një shkollë. Sepse duhet me kalu një proces ku këshim pas me konkru disa profesorat atje disa kuadro dhe pas taj kolektivi do të ishtaj në një farmë njërë për mes një bordi ose kudjune në i formë tjetër që ta zhjetë drejtorin. Për nëjshë për diri sa është të krytari komunës të do tjetë që është e vullnetit të krytari të komunës e së cilë do tjetë drejtari. Por ndollë që krytari komunës për mos me zhjetë ndërshëta edhe matë mirë nëse me undiku politikisht. Por me zhjetë atë e po thëmë maksimalisht jë mundu me i këti fakti dhe mund të them që e, nuk ka drejtarë politik të shkollave në komunën e dëqanit. E, këte edhin mirë në opinioni, janë disa shkolla të rëndësishme që nuk o nga drejtarë që i takojnë subjektit të alianës për ka, naturisht, sepse alianësër për alëmërinë e Kosovës në, në dëqanë është partia, ma fëqishme është partia që realisht ka fitu zjedhët dhe ka shumitës në vota. Po se që është e me shëndetsin, janë të ka ambulantat mjahtushme në për ka mjekë që shkën i vizitajnë që është e, e shëndëtsis është po ashtu një sfit për gjitha komunas me gjitha të komunat që ojtë mundohet me pasë shërbime cilësore ne kemi qendrën e mëksis familjare në Deçan me ndoj se është villot një punë e mirë aty dhe është një menajgjment i mirë që vëllhec me këtë mirë po kemi disa probleme me disa ambulanca që janë të ndërtura por nuk ka mjek Arsuja është të thjeshtë sepse nuk ka kuadrë, ne kemi kërku nga Ministria Shëndësisë që në kryuot mundësia me pas kuadrë shtesë, mi e po në kanë përmëtu Ministri Shëndësisë, por realisht asë njerë kjo nuk ka do. Kemi ambulancë që sështë aktive të zomë në Maznik, që sështë aktive në Prejlep, mundohëm me arru dhe në një ambulans tjetër, mirë po krejt kjo si objekti është... Po objekti po, është i ndërtuar po dhe është, në, në më thonë, ka kushtet të mira për punë, mirë po mungon në realisht kuadri. Në disa ambulansat tjera shkojnë e, përkosisht, dhe mënë mjekë për jasim, po me vështërësit të, të mëdhaja për një funksionim normal të këtyre ambulancëve, që është nevoj, jashtë e madhe, do të me u rritë në umërit punësume, përka si i mjekve mirë, po këte mund të aboj e Ministria përka si vërja, nuk është në mundësin e komunës, po të ishte në mundësin tonë, ne këshim pas me zhjithë këtë problem. Zote Sërman, a i në drejta është folëm për projekte që ka janë realizuar në komunën e dëqanit. Që ka kemi planifikuar për mandatin 4 veqartë juin që do të realizuar në komunën e dëqanit? Unë do të flasë shkurtimisht për projektet që janë vazhdim dhe që do të implementuon këtë vit dhe projektet e reja, por e, kur flasë për këtu, dëshu e të thëmë se Komuna e Deqanit këtë vit ka shumë investime, e, kjo shumë e të kalon 6 milionëshinë, janë fonde nga qeveria e publikës e Kosovës dhe nga fondet e huja, mirë po që këto ka ndohë si rezultat i punës tonë që kemi bo në bitin e kaluar, në përmërisë i përkace, kështu që shumë projekte, jashtë zakonisht transishme, do do të implementohen në këtë vetë. Disa janë veç në implementim e sipër, dërsa disa të tjera janë në proces. Po i përmendit disa prej tyne që janë, dhe më thonë, investimi komunës e dëqanit për fondëve të komunës, prej qëvriz dhe naturisht edhe për fondëve të huja, si që janë e, Komisioni Evropian, USAID, Amerikan, edhe organizatë atë janë nërkomtare. Palesa sportive në shkollën fillore, të mes me tullët në lidhe e prezrejët në dëqanë ka përfundu, janë njësa aspekte teknike, për pak ditë ne këte do të përrojmë, pashtu është investim i komunës e dëqanit, Mandej objekti i zjarëfikëzë është ndërtu i ri. Mendoj se kemi pas një sfit të jarë për faktin se e, aty ku ka qenë për para, do më thonë objekti zjarëfikëzë, ka qenë dhe komuna vjetër. E kemi rënu komunën e vjetër, e kemi rënu objektin e zjarëfikëzë të vjetën, dhe këtu ku tashë kemi këtë si pronë komunale të stacionja të busë, aty ku ka qenë, do më thonë, në kooperatia obisore, është ndërtu objekti i ri i zjarëfikëzë me standarda dhe me apsirat e nëvajshme ku kanë qenë dhe i tash, nuk kanë qenë bëndë e se janë jenë qenër. Dhe në rast të intervenimit, dhe më kanë pas problem, dhe më thonë që kamion me ujë më shku në vendin ku ka pas zjarë. Dërsa, këtu ku pëndërtua, dhe më thonë, edhe nësë janë dhe të kamion të gjithë mund të nisen njëtën ku, sepse është hapsira ideale për këtë shërbim. Ma aty ku ka qenë komuna vjetët ashtë është objekti i qendrës civile, është një objekt i ri, e kemi përru para pak ditve, një memorial i dëshmorve në fshatin Stratësi është në përfundim si për, e si datën 25 maj, kur është dhe dita dëshmorë të i fshatin ne do të përrujmë, kur jemi të memorial, ne kemi realizu gjatë mandati shkuar i ndërtu disa memoriale, mendoj ndoj se kras investimet tjera është dashme pas kujdes edhe në respektimin e vlerave edhe pëse jo nga historia jo e lavdishme. Kërë që jemi mundu, edhe pëse më nuk jemi knasë se di që duhet me pas investimi ma shumë, por jemi mundu maksimalisht se edhe në këtë drejtim me pas suksese. Më po ndërtuat një kanal ju i tjes i snesh Dubovik, 2 du, tre kanale du të ndërtuon në fshatin Strelc, palesa sportive në qytetë, që është një projekt rrët 2 milionsh, do më thonë, po vazhdanë me me u investu në të do të kryet shumë shpet. Stadiumi qytetit kemi pas një dështim, pa fajnë tonë, sepse ne arritëm me nëzirë 300 mjërë në Ministrinë e Kulturës, mirë po, kjo projekt ka dështu vitin e kaluar për shkak se mjetën e këthy suficit, sepse u ankun firma dhe më ndaj nuk ishte funksional o shepeja, parlamenti ato që i din opinioni, kështu që ato e në këthy mrapa. Mirë po, prapë se prapë për mes komisionit parlamentarë për bugjete finanse, ne kemi mëri që me nëzirë 150.000 euro dhe tash e, të ndirë është i hapër është në procesin e versimit të kompanive. Dhe ne kemi bua një kërkes që të ndruan disa pozicione, kemi kërku që mos shkuat me bari, me bosa, mirë po të shkuat në tepi. Ne kemi, kemi bua këtë kërkes dhe shpresaj, kemi, do më tonë, që kjo kërkesa jona do të realizuat, janë disa o përparsi nësë është ruat në të pi, edhe në aspektin e mirë në bajtis, edhe shumë aspektet tjera, mirë po, edhe nërma që mund të zhvilluat, luja ma cilësore, kushtet janë të mira, kur është në të pi. E, do të asfaltuon disa fushat sportive, Mandej pëndërtuat shkolla e re i sa boletinin e i snes bashkë me palesën sportive, shkolla e re në Rësovic bashkë me palesën sportive. Kemi pas investime rrët 450.000 euro në gjimnazin Blazit Prashri, kam betë pjesa palesën sportive me u përfunu tash. Kemi rënëvu sëre shtepin e kulturës në i snes edhe shumë aspektet tira të, të investimeve që pëndohen në monë në këto dita që na duhet shumë ko për por me i përmenë mirë, po kemi edhe projekte tjera, që një pjesë do të realizohen këtë vit, por do të mbohë shumë <coughs> se sa do të mërim me pas të hyrave të Mirë po ato që mendojme që i kemi prioritet, po që i kemi në projekcione bugjetore, do të i përmenë në disa prej tyne, për shemë rruga mileve, kushtën rrëtë të të euro, shumë do të mbohë se sa do të kemi të hyra, por e kemi në plan që të investojmë këtë vitë, pastaj dy rrugë në Pobergjë, rruga Dautaj e, Beqiraj, rruga drumit tjeli të smonaj lufaj, më ndej hapja rrugve në qytet, tregi i kashve që është prek në vazhdim, kanale të ujitjes në dubovik behovë si do mon 120.000 euro, do mon një euro, mon, planifiku e, mjetet, edhe shumë aspektet tjera. Mi po, shkolla që i kemi me prioritet, do mon për ndërtimin e tyre, janë luka e e përme, është në mërë dhe është ratishi. Mendoj se shumë a mjetë të ku pëndërtuat shkolla një sniqë, që është rrëth 2 milion euro, janë të mjaftushme me ndërtu të tri këto shkolla që i përmena tash. Mje po janë këto tri shkolla me prioritet dhe këto shkolla do të, të ndërtuajmë të reja gjatë mandatit dytë, nërsa pjesat tjetër e shkolla nuk janë në gjenit keqe, por kanë nevoj për renovime dhe për ndërvjire, por jo me ndërtu të Mi po këto që i përmena duhet pa tjetër dëmonë me urgjens me, me ndërhyve dhe me ndërtu të reja. Kërë jemi të shkollat, kanë do një shkoll që punon me 3 ndërhyme apo janë gjitha me nga 2 ndërhyme? Nuk ka shkoll në qanë me 2 ndërhyme. Me 3, në fakt, ka me 2 shumë pak, e, por shumica punojnë me vetëm një ndërhyme, po. Kërë patëm të hyrat vetënake, sa po ka mundësi komune dhe qanë të mbledhë, tatimin, pranë, të gjitha këto që ka taksat komunale? nuk jemi të knaqën, me që të dhe ne kemi bohë përpjekje, por më thotë vërtetën, gjenja ekonomike e bënë vetën. Jo një pjesë i qytetarëve që përbalën me këtë problem edhe jo pëse nuk dëshirojnë me pagu, por kanë vështërsi. Por është për këtë qarë se një pjesë e bizneseve, përka si që janë gjendet mirë materiale, realisht të dhe ata në një farmire mundohen me, me uvanun, pagesa ose me ikë, E, këti obligimin nda i shtetit, mirë po, ku atë fundit kemi marë një aksion dhe realisht jau jo kemi që, në më thonë, të gjithë dhe ftesat e, në të kondrët ndo të përbalen me gjikata, gjithë një po flasë për biznesë që kanë mundësi, por jo për qytetarë që e, përbalen me vështërsi dhe realisht duhet me jau mundësu në një farë mënyrë që këto tatime me la pjesë pjesë, por ja ta që zhvillojnë biznesë që i kanë realisht kushtet e Zotë Selmanaj, do është të kam jaftë të flitë të të kësaj, por ndeshe pak të kalën nga aspekti komunal në aspektin politik. Zgjedhjet pritët në banë zgjedhjet parlamentare. Ju si komunët dhe qanit, se i alianës e Kosovës që jene i partinë për shtetë aty, se jene i të përgaditur për këtë zgjedjet? Realisht na jemi të përgaditur për procesin zjedhore që pritet në që shura, po dhe në do shtë adhe në vjeshtë, po më thonë të vërtetën, më ka bo përshtypje se partit politike në komunën e dhe qanit, partit opozitare, kanë fillu me bo fushatë në për fshatra, dhe unë nuk e kom pasë në nërmend që ta filloj këte fushatë, sepse për i presim zjedhë, për i presim vendimin për datën e zjedhë, pas taj me, me fillu. Mi po, edhe ne kemi fillu këto 2-3 ditë dhe do t'jemi aktiv sepse kanë fillu parti tjera opozitore dhe naturisht ne jemi partia ma fuqish ma ty dhe pse jo nuk e më shrefim kemi kapacitete ma të mlaja për me bo fushat në aspektin e kuadrave, votës edhe të investimeve që kanë ndohë si pushtet lukal kështu që ne realisht po përgaditemi për zi dhe si kur ato të ndohën me një ose me të të nëse nuk ndohën naturisht se ndrojmë strategjin e veprimit edhe në kosht të legjekshme që me bo fushat tash për të tuar, do të, të ndrojmë strategjin, por nësë ndohen në qëshorë ne jemi të përgaditur, edhe sigurisht që do të jemi partia fituse në komunën dhe qanë. Por nuk mi afton për aleancën dhe qani, në opinion nuk është vlerësimi sakt për aleancën edhe pse ne e kemi hub garen për 4 kryetarët komunave, por e kemi fitu një komune tre, të unë, një kandidat i ri, si që është rrasi me komunën kote ofër Prishtinës me obilicin. Mi po që ka ndohë? Ka ndohë një proces interesant. Ne në zidat e kaliura parlamentare kemi pas 70.000 votë, ndërsa në total të ashtë i kemi 105.000 vota. Që ka mëndohem nga me mërinë në zidat parlamentare? këtë vot me rujt dhe naturisht me, me rritë fuqinë ton elektorale. E, mendoj se alianca ka me vritë si parti politika dhe jam shumë i bindu në këta që po athem se ka ofertën matë mirë. Mendoj se oferta e alianësës për kryminisër, Mera Moshradin, është oferta ma e mirë. Këta e ka dëshmu edhe me në qëndicin kur realisht në njërë të padrejtë ndërprej puna në atë ku kërë dhe të për hagë duke i respektu edhe kandidat tjera dhe të vendosis edhe dhe kësë dhe, dhe të PDKs, me që të të unë mendoj se Ramushi është njëri i duhur që mund të ndryshoj situatën në Kosovë dhe natërështë me jepë një drejtim tri vendit në gjitha aspektet. Du me besu, unë jemi binun, po shpresoj se edhe qytetarët do të arvesojnë kështu se e, Po fjerta ma mirë për kërë minister të qeverisë e Republikës Kosovës është lideri Ramo Shradinej. I përmendët që në zhetë lokale me dretet të lanca ka humbur 4 komuna. Ju keni pas komuna të afrë, komuna në Gjakovës, komuna në Pes, që të zhetë të trijat kanë qenë faktikisht edhe komuna Rovezit kanë qenë aliancën lanca në, në prajme Kosovës. E vetë komuna ju e vazhdoj mandatin. Qëfar më ndoni, cilë ishtë ajo pika kyqët të themi dështimit të, të aliancës në këto komunat? Ka fitu Dësani, uniku oh, e, si komun, është e vërtet që këto komunat dhe vonë e kemi hubë gajnë për kryetarë, mendoj se kanë ndiku shumë rëthana, shumë faktor, por me gjithë të është përsëritë edhe për i kolegëve, paksa, në Peje, në Gjakove dhe në qytetit tjera kanë qenë ma tje përse duhet komod, mendoj se ka mungu aktiviteti, kanë ndohet dhe kondër ta, partitë opozitorë kanë qenë ma të angazhume, kanë punu ma me vullnet, e kanë dashë ma shumë fiturën dhe kanë do këj proces. Mi e por, ne nuk kemi hum në fuqin e votës, por kemi hum garen për krytarën pinë, gjako, në ravec edhe në sorek, që realisht nuk ka qenë humbje bje letë për neve, asë që e kemi vlerësu të tilë, por është mirë që shtrujt e, vota edhe edhe vullneti i qytetarëve për Ramushin dhe për Aleancen për Ardëmërinë e Kosovës. E se një të knaqëm me reformën zgjëdhore, është për folër që do të bët një reformë e re, për nuk u bë, që Kosova e të mbos jetë një zonë zgjëdhore, për të jetë disa zona. Ju, jo, si komunë dhe qanit, sa deputet kene i për momentin në parlamentin e Kosovës? Ne jemi në përfundi e si për të hartimit të lisës për me garu për deputet, naturisht edhe për e degës e dhe qanit, se lisen, e nëse kemi lisën, për tarë, mirë, po kemi një koordinim mes degës dhe qendës, dhe të shojmë se të cilë do kandidat ma të mirë të mundëshëm që ne do t'ja afrojmë për qytetarën e rubrikës e Kosovës. Po, me ndoni se do ishte mirë të ndahat në zonat zxedhore që se cila komunë të ketë një numër të saktuar dhe Po, do ishte mirë me, me ndohë ndarja në zona, do jetë uh, demokraci ma e fuqishme, uh, dhe potetë uh, që do t'ishtë në zhjithë për i zona, do ishin në mafer, qytetarve dhe naturesht do të kishtë edhe angazhim matë madhë, edhe transparentës matë madhë, edhe përgjësi të deputetit. Në këte formë, do më thonë, për një kandidatë bëtuat në gjithë Kosovën dhe në një mënyrë deputetë s'ilën ma komadë. Por kur një deputetë zhjithat për një zone, ajë është i vedishëm se nëse nuk e përmbush mandatin që e ka marë nga zona, e, naturisht do të dëshkuar herën tjetër, por nuk është vetëm dëshkimi por është edhe aspekti tjetër se kur një kandidat dherë dhe, dhe kërkon votën prej qytetarëve, duhet me arsituat votë, dhe duhet me kohë zoni i qytetarëve të asaj pjese, dhe naturisht nuk është mirë gjithë dhe deputet, i cilë gjithë dhe parti politike me usilë nuk jam kryetarë komune, nuk jam qeveri, dhe unë jem në pozitë të zonë, dhe s'kam obligime për projekte në zonë Jo, unë nuk me nëjë kështu, kam qenë vetë deputet, por kam lëbu, kam qenë deputet opozitor, por kam lëbu në qeveri për projekte të qojnë. Në kuonë sa unë kam qenë deputet, e, janë 4-5 projekte që me ndikimin tim, me insistimin tim, dhe më unë bon kumarit me i sillë në kumur dhe qanë kështu që, deputet tjerë, pavarësishtaj në pozit apo në opozit, duhet me lëbu për projekte prej ka vinë, sepse të ke fundit, bugjeti i, i qeverisë së Rublike së Kosovës nuk është bugjet i një partije është para publike dhe naturisht duhet me u shpërndanë në një parë mënyre vlira investive në gjithë trejtojnë e rubrike se Kosovës. Dhe jo një anë të kjetë investime ma shumë, dërsa në pjesë të tjetër pak koseqë, më dhe nuk e në politikat drejta investive në që ose shkotën të mjërë. Selmana ju kene qenë edhe deputetët dhe, dhe kryetarë komune. Shpesher kjo është bërë një model nga shumë parti që deputetët i këthajnë për kryetarë komune. A është më shumë një privilegja, apo është një përgjithsime më madhe të ljargosh nga deputetët dhe të, të bësh kryetarë komune? Realisht, po përdu me qenë shumë i sinqertë, nëse për parlamentit shkon me u po kryetarë komune, i humë disa privilegje, ndërsa... Në njëtën kohë, kime përbalë me shumë sfida mirë, po më barët prej kandidatit, se si ka me vërsu. Ka njerë që ma shumë i dojnë privilegjit se sa sfidat, por unë realisht jam një për i njerëzve që më njohen mirë, që do më të qanë që i du ma shumë sfidat, edhe du me jetu me sfida, edhe du me jetu, du me sënime dhe me punë që janë interesi i, i përgjithë Por privilegjit janë shumë, shumë, atë më dhoja, me qenë deputeti parlament të Republikës së Kosovës. Jo vetëm pëse është në pyjtë e paga, po e në dhe privilegjet tira. I ki dy saansa në mujtë, i ki dy më ledhe në komisionit parlamentarë dhe kjo është e gjithë aktivitetë. Ndërsa, në komunë për i më gjithë dhe edhe deri në mërame, ki me u përbalë me kërkesa, me punë dhe më aspektet që janë nevojë për qëtëtarin. Ta që është të sezona e verës, vinë mërgjim tartë, sajnit përgaditër për pritin e tyre? Përse mund në realisht të komorë mandatin për e qëtëtarve, ne vazhdimisht ofrojmë pritje të organizumë për bashkëtëtarët tonë, kemi edhe organizime, ne e mbajmë mujnë e bashkëtëtarve, në vazhdimësi dhe më thonë një presë në zyrën time, pas e i takojnë format në dërshme, kemi edhe aktivitete, ku mojnë pjesë bashkëtatorët, është tashmo tradicional një koncert që organizuat në Dëqane ku mojnë pjesë me minja, minja njerëz bashkëtatorët dhe mojnë në këmë e po, është bëhë tradit, kështë që maksimalisht e, ju afrojmë pritje dhe naturisht bisedojmë edhe për këto që ka ndohë si zhvillime në komunit dhe që mojnë edhe për sfidat mirë, po edhe për mundësit që këshin pas me u kryu që disa bashkëtatorët që e, kanë biznes atje, me arë me biznesin e vetë në këtu në kumën e dëqanit. Sotis Selmanaj, jemi në fund të emisionit, nëse diçka se të folet për këtë se që ka është arrit në komunën të uaj, do të shumë shumë të e për kopë. Por nëse diçka që është shumë rëndësi, por kemi arruar të atësek, kemi lirisht mund të atësek. Unë ju fandroj për fëthesën me qenë musafirë në televizionin TV Opinion, po kam vetëm diçka me thonë për qëtëtarët e komunën së dëqanit. Me pasë pak durim në ato që në kërkesat lishë me tyne. Sepse gjithë ka që ka flitër për infrastrukturë, dhe në vjeshtën e vitit tashëm, kanë me u përmbyllë. Nërsa vitit 3 4 e kohotr, tash, do të kemi investimi ma shumë në bujësi. Një piesë e aty në kërkesa do të realizohen këte vit, nërsa piesë tjetër do të mbesin vitin ashëm, kështu që letë të rinë komodë në këtë aspekt. Sepse një kryetarë komune që ka rinë 100 km a mishtu asfalt për 4 vjetë, A mund të ishtoj dhe 15 km për 2 vjetë, e natyrshme se po. Tere dhe njëre, falemderit që gjithet kod vinin nga dhe qanën e prezen. Falemderit falem gjithashtu për eftesën dhe ndëshrej me i përshëndet të gjithat ata që për qëllën këtë intervjist dhe të lëshikuse të lëzimët ju. Falemderit dhe njëre. Shkruzë ndërruar, falemderëm falem kretarën e komunës dhe qanën, Zotin Selmane, ju falemderëm dhe ju për amendje. Në e mirë.